Entuziazmin për futboll e ka më të madhë se vjetët që i bartë mbi supe. 74-vjeçari Aref Neziri nga Prekazi i Epërm, ëndrën për të bërë futbollist me nam nuk e realizoi, por lojën nuk e ndali kur. Biletash në fshat ka disa shok të vegjel me të cilët luan shpesh. Kom pas 5 vjet, ja kom nisë me luë me futboll. E kom pas nonën, e na i marra i këtë gudjuma qështu me harna. E luëshu me ta, dhe kur tani dolin të upat. Neziri që është adhuruës i Real Madridit, i vlerëson si lojtar të mirë kundërshtarët e ti. Që të zatit e me gjohë, të lujna, që e këtu për në kina, ka pak i lona gjonë grunë, s'ka gole. Por për Florentin 13 e Florianin 9 vjeç, loja me një 74 vjeçar që këta e quajnë agjë, është diçka zbavitëse. Kina që një matë vjetër me luë, se që është të shkën më interesant. Mirë në ka dëgë me botën, kena luj gjithë kur dollëm, që të në ka pëllqy edhe veni ma mirë. Por 74 vjeqari me shok të ti u bënd të famshëm gjithandej nga disa shkrepje të fotografit Sefer Aliçkaj. Ky thot që nuk e kishte pritur që fotografia të shpërndahet e pëlqejet atë shumë. Dejte me thonë, pak hezitua me fotografu se dhe thash mos nuk do nëse diçka, mas i kalova u ktheva apet, edhe duke më për një distancë e klarkë, e kumë fotografu. Pasa e kompjuter, rrëtha kam drejt mi postu. Aliçkaj thot se do të vazhdoj të bëj fotografi të tila, ndërkat Neziri nuk do të andal lojen e futbolit.